Ananasi është një frut tropikal me një shije shumë të shishme dhe gjendet në treg edhe në vendin ton. Ju mund ta keni shijuar as si frut në koktete të ndryshme, por pa e ditur se përdorimi i tij ka një rol të rëndësishëm në organizëm. Ananasi është fruti që ndihmon në forcimin e kockave, në përmirësimin e gjendjes shëndetësore gjatë gripit, si dhe ndihmon në parandalimin e problemeve dhe ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Edhe pse është pak e vështirë ta ndash frutin nga lëkura, rëndësia qëndron në përbërësit që ky frut përmban. Ananasi ka vlera të shumta për shëndetin e njeriut, sidomos për forcimin e kockave, pasi është një frut shumë i pasur me vitamin C. Fillimisht duhet theksuar se është tepër e rëndësishme që fruti të jetë i freskët, dhe kjo gjë dallohet tek gjethet e tij. Ato nuk duhet të jenë as pak të zverdhura, por të jenë jeshile sa më të errët. Në saj të përbërësve të ti, ananasi vepron në organizm si dizintoksues, largon helmet nga organizmi, diuretik, shkarkon ujrat e tepërta në organizm dhe anti-inflamator. Efektet e ti kuruese janë se ky frut shërues lufton të gjitha format e celulitit. Ananasi lëson tretjet e proteinave, fal enzimës bromelina. Është gjithashtu i pasur me fibra të cilat japin një ndjenjë ngopje, kështu që këshillohet të hahet para vakteve. Ai përmban 40 kilokalori për 100 gram dhe është një mjet i dobishëm për të kontrolluar veten në tryezë. Tuli i tij përmban vitamina, sidomos vitaminë A dhe C, acid folik, kalium, kalcium, fosfor, natrium, hekur dhe është një aleat i vlefshëm kundër celulitit, pasi stimulon urinimin duke ndihmuar në zvoglimin e dhjamit. Disa studime të fundit kanë zbuluar se një enzim që gjendet në ananas e që quhet bromelin, i cili zbërthen proteinat, ndihmon në mbrojtjen në formën e ADN-s. Kjo aktivizon një gjen antikancerogen, që më pas lufton tumorat. Ka veprim antihelmintik, pra kundër parazitëve të zorëve, është anti-inflamator i fort, është digestiv, ndihmon tretjen e proteinave, pasaj është antikoagulant, të më thënë pengon piksjen e gjakut, që në këtë mënyrë dhe parandalon lajmimin e shumë smundjeve tjera kardiovaskulare. Po, ka një veprim shumë të fuqishëm antioksidant. Këtë veti ananasit ja japë vetë prania e madhe e vitaminës C në këtë pem, si dhe e manganit, që të dyja janë antioksidant. Po vitamina C është ndër antioksidantet më të fortë. Mangani dhe vitamina B-ni janë po ashtu thash prezent në këtë pem, e janë shumë të rëndësishme për proceset energjidhënëse të organizmit, edhe e kanë po ashtu që atë rolin që përmendëm të antioksidant. Përdoret, zakonisht, kjo mangani, tham që ka një, është një kofaktor, një përbërës i rëndësishëm i enzimeve, shumë të rëndësishme për proceset energji rëdhënëse. Në disa prova klinike, bromelin ka zvogluar inflamacionin dhe kështu ka ndihmuar në ndalimin e koagulimit të gjakut dhe trombozës. Ananasi ka sasi të larta antioksidante, të cilat luftojnë radikalet e lirë të dëmshëm. Konsumimi i tyre i rregullt zvoglon sëmundjet kardiovaskulare, kancerin në zorë, osteoartritin,
sulmet astmatike dhe gjithashtu ndihmon sistemin imunitar. Një studim nga Universiteti i New Yorkut ka zbuluar se konsumimi i ananasit është i mirë për shëndetin oral dhe se zvoglon gingivitin dhe sëmundjet periodontale. Ananasi ndihmon trupin në luftë kundër bakterieve në sëmundjet e mishit të dhëmbëve dhe si rezultat zvoglon zhvillimin e diabetit, sëmundjes së zemrës dhe goditjet. Lëngu i tij ka një erë karakteristike, paksa nga smuse, por një shije të mrekullueshme, e gjithashtu është shumë i ushqyeshëm. Ananasi përmban një protein të quajtur bromelina, ose më saktë një enzim sulfhidrike e cila përveç se kontrollon fenomenet e pezmatimit, ka një efekt proteolotik, ndihmon në tretjen e proteinave, është i pasur me kalium dhe vitamina. Fryti shishëm është gjithashtu aleat kundër celulitit. Jo të gjithë e dinë se lëngu i tij të jep energji, është freskues, pastrues, i pasur me minerale dhe karoten. Nëse bashkëpunoni akoma me ananasin, do të zbuloni parimet të tjera. Fitoterapike ka një efekt të ëmbël, antidepresiv dhe anoreksik. Këtu hyjnë produktet që të shëndoshin. Kërcylli i frytit shumë i pasur me bromelin, enzima proteolotike, është i aftë të kontrolloj edemat si të tipit post-traumatik dhe ato me origjinë pezmatuese. Nga lëngu i frytit dhe veçanërisht nga kërcylli i ananasit, që është një ekskluzivitet i Amerikës Jugore, përfitojnë dy enzima me struktur të ngjashme të karakterizuara nga një aktivitet i dukshëm protetonik, të afta për të tretur në pak minuta 1000 herë peshën e tyre të proteinave. Ananasi është një fryt që përdoret shumë nga besnikët e dietave. Dieta me ananas bazohet kryesisht në përdorimin e frytit, i cili fal substancave që përmban, arrit të djeg të gjitha yndyrat dhe të eliminoj celulitin. Ananasi është i pasur edhe me vitamina e minerale. Dieta është shumë efikase, jo e lodhshme, e stresuese, e cila mund të ndiqet për disa ditë duke e ndërprer e duke filluar sërish. Jo vetëm ananasin, po në përgjithësi pemët e perimit e kanë atë vendin e vetë të pamohushëm në ushqyeshmërinë e përditshme tonë. Jo rastësisht, këto janë të vendosura e marrin atë rendin e dytë të në përkërësia të materive ushqyese. Pemët e perimit në përgjithësi, po bëjmë kështu një hyrje të vogël, tek fëmijët ndikojnë në një rritje me e mundsojnë një rritje dhe zhvillim normal. Dhe të rriturit e mirëmbajnë shëndetin dhe e zhvillojnë shëndet normal. Dhe pleshtë pengojnë degenerimet të cilat vinë me kohë, apo i shtynë lajmërimin e degenerimeve të ndryshme që vinë me kohë. Për shembull, degenerimi makular. Mungesa e pemëve të perimeve në ushqim e favorizon lajmërimin e hershëm të këti degenerimi, cili me kohë vjen edhe është një nga shkaktarët më të shpesht të verbërimit tek pleqt. Përdorimi pemëve perimeve, sidomos i ananasit, e shtyn lajmërimin e këtij degenerimi. Ananasi është një pemë bimë tropikale, po shoqëroj zotit që edhe këtu me të madhe gjendet dhe përdoret nga popullata, besoj që në të ardhmen do të përdoret edhe më shumë. Ananasi i freskët nuk i duron temperaturat më të ulta se 7 gradë Celsius, prandaj mos e fusni në frigorifer, por ruajeni në vendin më të freskët të shtëpisë.
Ananasi është një lloj fryti që i përket familjes Bromeliaceae. Kjo familje madhe dhe rëndësishme e cila vjen nga vende tropikale, sidomos nga ata të Amerikës, përmban rreth 1000 tipe ananasi. Fjala ananas buron nga emri i frytit në gjuhën e indianëve të Amerikës. Fryti ekzotik e ka friardhën nga Amerika Jugore. Ai u dërguan në ishujt Karaibe nga indianët e Amerikës dhe në Guadalupe u zbulua për herë të parë në vitin 1493 nga Christopher Colombo. Më pas fryty u eksportua në Evropë dhe prej aty filloi shpëndarja në ishujt e paqësorit nga spanjollët dhe anglezët. Plantacionet e tij gjenden pothuajse në të gjitha anët e globit, në Hawaii, Azinë Juglindore, Amerikën Latine, Florida, Kuba dhe ishujt Filipine. Sot, ananasi është një nga frutat më të njohura. Gjethet e tij janë të gjata e të forta, si heshta dhe me anë të dhëmzuara, ndërsa lulja e frytit është e kuqe. Në vazhdim do të ndiqni disa informata që kanë të bëjë me ushqimin dhe shëndetin. Miqësia si ilaç. Personi që ka dashurinë më të afërmve është më rezistent ndaj sëmundjeve, më shpejt shërohet, si dhe jeton më gjatë e më mirë, shpjegojnë shkencëtarët. Të shkosh me shokët në kinema, të bësh shopping me to tër ditën, ti telefononi njëra tjetrës, nuk është mahi. Këtë kanë vërtetuar dhjetra shkencëtar. Të ke shumë shoqe është strategjia më e mirë për kapërcimin e çdo vështirësie. Sëmuremi më pak, jetojmë më gjatë dhe më mirë reagojmë ndaj ilaçeve. Secila prej nesh ka ndonjë situatë në jetë e cila forcon këtë lidhje dhe kurrësi nuk dëshirojmë të mbahemi pa shoqen, tek e cila kemi besim, por që është shoqe e një ment pa hile. Kulumtimi i fundit për këtë temë është botuar në magazinën Fikosomatik. Për 6 vjet janë studiuar 900 gra, të cilat kanë arritur në spital për shkaqe të pengesave në zemër dhe dyshimin për sulm në kokë. Këto gra veç tjerash janë hulumtuar edhe për marrëdhëniet sociale. Është vërtetuar se gra të cilat jetojnë të izoluara dhe me pak shoqe, kanë më shumë gjasa të përjetojnë atak në zemër, thot Francesco Botacioti, docent i psikoimunologjisë në Bolonjë. A thua vërtet është e mundshme që dashuria e familjes dhe shoqeve ta përforcojnë sistemin imunologjik? Pyet Bert Ucino nga zyra e psikologjisë në Universitetin e Utahut në SBA dhe shpjegon. Personat e cilat kanë marrëdhënie më të mira me të afërmit kanë më shumë miq, shok, ata më shumë kujdesen për vetveten dhe kanë më shumë dëshirë për jetën. Kanë edhe imunitet më të mirë, si dhe mundësi më të vogël të sulmit në tru. Mirpo, deri më sot nuk është ditur pse është kjo kështu, përderisa nuk janë zbuluar qelizat speciale nervore të ashtu quajtura neurone. Dhe çfarë kanë shoqet e mira me shëndetin ton? Që të mund ta kuptojmë këtë, profesionistët e kanë studiuar autizmin, i cili mund të jetë nxitur pikërisht në punën e neuroneve.
Te ata që kanë jetë të mirë sociale, neuronet janë mjaft aktive. Me praninë e përhershme të miqve, shoqeve dhe marrëdhënieve të mira me partnerin ose me familjarët, kanë treguar për jetim më të vogël të stresit dhe depresionit. Ndërsa, mundësi të sulmeve në zemër ose në tru janë zvogluar për 50%. Përveç kësaj, mund të duhet haruar se vizita a shokve të personi i sëmur është hap i madh dreshërimit të ti. A ka mundësi që ngrënja një mëngjesi të bollshëm të rrisë shanset për të humbur peshë? Një studim tek femrat mbi peshë tregon që ngrënja një mëngjesi të rënd ndihmon në humbjen e peshës. Femrat që kanë mëngjes më të madh humbin 20 kg. Kritikët thonë që ngrënja një mëngjesi të madh ndihmon në humbje të peshës, por duhet bërë kërkime të mëtejshme. Studimi i bërë në Venezuelë vë përballë njëra tjetrës dy grupe femrash mbi peshë për një periudhë 8 mujoshe. Studimi sugjeron se ngrënja e një mëngjesi të bollshëm me karbohidrate dhe proteina, madje edhe një copë çokolade, mban urinën në kontroll dhe madje ndihmon në humbjen e peshës. Grupi që ka ngrënë mëngjes të plot ka humbur rreth 20 kg gjatë 8 muajve, dhe ky numër është i konsiderueshëm kur krahasohet me vetëm 4 kg që humbi grupi i femrave që hangrën mëngjes më të lehtë me karbohidrate të reduktuara. Lëngu 100% natyral nuk rrit peshën e fëmijëve. Nuk ka asnjë lidhje mes lëngut 100% natyral dhe peshës së fëmijëve, si dhe gjasave të jenë të mbi peshë. Studimi është prezantuar në takimin vjetor të shoqatave të pediatrëve në Toronto të Kanadas, që është kryer nga Kolegji i Mjekësisë në Houston. Facebook dhe depresioni. Fenomeni Facebook ka ndihmuar për të ndryshuar gjithçka, duke filluar nga mënyra e komunikimit e deri në ndryshimin e regjimit diktatorial, si në Egjipt. Por, së bashku me të mirat, vinë edhe rreziqe, paralajmëron një shoqat e njohur e mjekëve pediatër në Amerikë. Sa miq ka fëmia juaj në Facebook? 100, 500, më shumë? Por, çfarë ndodh nëse fëmia juaj ka vetëm 10 miq? Të mos kesh besim në vetvete, të mos e ndjesh veten në një nivel me të tjerët, është gjendje e vështirë kur je 14 vjeç. Akademia Amerikane e Pediatrisë nëpërmjet udhëzimeve të reja të shpallura këto ditë u bën thirrje mjekëve pediatrë që të flasin me adoleshentët, djem e vajza, dhe me prindrit e tyre rreth depresionit të mundshëm të Facebookut. Pavarësisht nëse ky lloj depresioni është te zgjatje depresionit të zakonshëm apo një gjendje veçantë depresive, rreziqet e tij shihen qartë. Numri i miqve, statusi i përditshëm personal dhe fotografi të adoleshentëve duke u argëtuar mund të tregojnë pjesë të realitetit të një fëmije që rri vetmuar në një cep të shkollës të mbyllur me njerëz. Nuk ka dyshim se për shumë adoleshent, Facebook ka edhe të mira. Ata zgjerojnë horizontin e tyre dhe forcojnë lidhjet shoqërore. Por për fëmijët të prirë për depresion, fëmijët të cilën ndjejnë se nuk janë në lartësinë e duhur, Facebook mund të ketë efekt të kundërt.